Të nderuar shikues, u rikthyem në pjesën tjetër të emisionit me personalitetin e ditës për sot. Në fakt për sot është nder dhe kënaqësi shumë e madhe jona që në studion ton të kemi laureatin e edicionit të 26 të Festivalit Ditet e Naimit, që njëkohësisht është shprehur edhe antar nderi. Vjen nga Suedia, Kristofer Leandor. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje. Gjithashtu kemi nderin që të kemi dhe Nartën në cilësinë e përkthyeses. Faleminderit Narta. Përshëndetje. Fillimisht unë do të dëshiroja që të flasim pak më tepër me mysafirin tonë në lidhje me biografinë e tij, për të kuptuar pak më shumë se kemi të bëjmë me një mysafir I cili është personalitet në vete, njëkohësisht edhe që ka marrë dhe çmimin e parë në Festivalin Ditet e Naimit, vjen nga Suedia, prandaj dhe për neve të mësojmë pak më shumë mbi biografinë dhe karrierën e tij. We would like to know something about, if you could tell us something about yourself. Okay. I realized when you talk, I became a poet because I can't speak as quick as you, so I had to pick a job where you speak slowly, namely a poet. Më tha, u bëra poet, për shkak se kam folë shpejt, por momentin që kur bësh poet, do të flasësh më ngadalë. But no, in all honesty, I always wanted to be a poet. That's one of the few dreams I had as a child to write, and I've been scriptar all my working life. I published. This is my 30th book actually published. So that's what I've done. I was born in Stockholm in Sweden. Since my wife is a Swedish diplomat, we have lived abroad in Belarus, in Vietnam. I lived some time in France, and now since 3 years we live in Tirana, Albania. Unë kam patur qejf të bëhem poet, domethënë ka qenë ëndra ime të bëhem poet që kur kam qenë I vogël, gjithmonë kam shkruar që në familje deri tash. Kështu që kur e mbaj mend, jam poet në vete. Në fakt ka më shumë botime të ndryshme librash të poezish. Ky libri këtu që kam me vete është libri I 30 që ka botuar. Gjithashtu, domethënë vjen nga Suedia, ka lindur në Stockholm të Suedisë. Gruaja e tij është diplomate dhe gjithmonë ka qenë në udhëtime në botë dhe ka jetuar në Vietnam dhe për momentin gjenden me banim në Tiranë në Shqipëri. Po. That's Mavrovo, right? No, it's not. It's not. Oh. Probably someplace from Sweden. Okay. No. Përveç pjesës së biografisë, ndalemi pak edhe te karriera, sa libra deri më tani kemi të botuar nga ky poet? So, regarding your career, how many books have you published with poetry and with or if you've written something else? 10 books of poetry. Apart from that, some children's books, a couple of novels, and a number of books about literature essays. I'm also a literary critic and a translator. Ka botuar 10 libra me poezi, përveç asaj ka botuar dhe libra për fëmijë, si dhe novela të ndryshme, romane të ndryshme, gjithashtu është dhe kritik letrar. Flasim tani pak për çmimin. Fillimisht përgëzojmë për këtë çmim të fituar në këtë festival, njëkohësisht na intereson fakti se si e ka pritur këtë çmim. First, we congratulate you on this award and this honor, and we are really interested to know how did you receive this news. Were you excited? How did you feel? Yes, of course. I was very happy. I was very happy and very surprised. I have had, during my life, I've received quite a number of prizes, but this is the first prize for poetry. So it's my best prize, because even if I make my living on other writing, when I wake up in the morning, the first thing I think about is poetry, and when I go to sleep, the last thing I think about is poetry. So it's the best prize, so of course. And it's also, for me, it's since this little book is my collected works in Albanian. So it's I'm also happy because this is a sign that this book, I wanted this book to show Albanians how much it means to me to live in Albania, to meet the Albanian nature, especially the nature, the mountains and the people, and the way of life,
and I wanted to communicate that. And this prize I see as a sign that I did communicate that it sort of worked, it reached. So yes, I was very happy. Të kam qenë shumë I lumtur kur kam kuptuar, domethënë se jam marrësi I këtij çmimi, edhe unë thotë në karrierën time kam marrë shumë çmime të ndryshme, por ky është çmimi I parë në poezi. Dhe në fundit thotë se unë jam thotë poet. Edhe pse mbijetesën e kam, fitimet I kam nga libra të tjerë, po është ajo poet është ajo çka ndjej veten. Kur zgjem në mëngjes mendoj se jam poet, shkruaj poezi, kur shkoj natën në mbrëmje të flej, jam përsëri poet. Dhe gjithashtu libra që I ka botuar, në fakt ky libër në fjalë që kemi këtu është libër koleksioni I poezive të zotërisë në gjuhën shqipe. Dhe është një lloj simboli që domethënë poezia ime ka depërtuar në mesin e shqiptarëve dhe domethënë ka bërë që poezia të njohë më mirë popullin shqiptar, si dhe populli shqiptar të njohë më mirë vetë poetin Christopher Lendo. Pikërisht poezia me cilën dhe ka marrë çmimin e parë, si titullohet, nëse mund ta përmendim? Në fakt, unë përgjigjem për poetin, nuk është se merret çmimi për një poezi, por është për më shumë për librat në koleksionin e poezisë. Po më vonë do të kemi që do të lexoj një ndër poezitë e tyre të mund ta lëm në pjesën tjetër. Po më lidhat përshtypjet në përgjithësi për festivalin, cilat kanë qenë? We'd like to know your impressions on the festival and how did you find it? Did you like it until now? Because we still got to go on. Yeah, we do. We do. It's interesting because it's a very brave festival who has a large number of poets from very many different languages. And poets of different ages and experiences and religions, and it's very, very mixed, and it's a brave thing to put this difference together and make people have fun together. And yes, we take it. Okay, you can take it. Ka qenë një festival shumë I bukur deri tash, sepse kemi akoma të vazhdojmë tutje. Është një festival shumë I guximshëm për shkak se mbledh poet nga gjuhë të ndryshme, nga vende të ndryshme të botës dhe I sjell të gjithë bashkë në një skenë ku kanë diversitete të ndryshme, kanë kultura, religione të ndryshme dhe në një farë forme e bën që të funksionojë së bashku dhe krijon një lloj uniteti të botës, një pasqyrë të botës në And you know, poets are strange people and people who are used to sitting alone, and to mix a large number of poets is a very it's hazardous. It can work both ways, but in very, very short time the festival created a very warm and friendly atmosphere, and I think that's the first thing, the atmosphere. It's very, very friendly and welcoming, and it's also very much about poetry, nothing else. Festivali, për shkak se ka poetë domethënë nga vende të ndryshme të botës, tregon thotë se poeti në fakt në vetvete është një krijesë e veçantë, të cilët zakonisht I gjen vetë të ulur në dhomë duke shkruar. Dhe është një gjë shumë e guximshme që ti marrësh këta poetë nga dhomat e tyre në vete, ti bashkosh aty në skenë. Dhe është një farë forme dhe rrezikshme se mund të shkojë nga të dy anët. Okej, që është shumë mirë. Por në një mënyrë shumë të bukur edhe shumë të natyrshme, festivali ka bërë që krejt të vinë bashkë dhe ka krijuar një atmosferë shumë të ngrohtë dhe mikpritëse. Kështu që gjëja e parë që do doja ta theksoja është se ka atmosferën shumë miqësore. Edhe gjithçka është për poezinë. And that's another impression is that it's not only welcome to the poets, but it's also welcome to the audience. It's open. It's in the middle of the city. It's open to everyone. It's accessible. It's not. There's an Albanian word for it. It's simple. Domethënë festivali gjithashtu e ka të bukur se nuk është I hapur vetëm për poetët nga tërë bota, por edhe për audiencën. I ka dyert e hapura që të vinë dhe janë të ftuar të marrin pjesë, të dëgjojnë poezinë e secilit person. Edhe e ka të thjeshtinë e bukur. Thjeshtësia është bukuria në fundit. And it's also very clearly made. It's a festival by people who really, really like poetry, and it's who think it's very important.
Dhe është shumë e qartë se festivali po bëhet nga persona të cilët vërtet e duan dhe adhurojnë poezinë, gjë që e bën festivalin akoma më të mirëfillt. I've been to so many poetry festivals, and you all directly can sense if there is a hidden agenda, like a political agenda or an academic agenda or something else. And here it's not. We love poetry. Kam qenë në shumë festivale të ndryshme të poezisë në botë, dhe është interesant se çdo kund ku kam shkuar, gjithmonë mund ta ndjesh atë aromën e se ka një agjendë të fshehtë, mund të jetë diçka politike apo fetare apo tema të ndryshme, por këtu e kam vërejtur sepse është vetëm pastër për poezi, gjë që ne si poet na bën të lumtur se në fundit poezinë e duam. Po, sigurisht. Domethënë kjo është edhe ajo domethënia, por rëndësia aq e madhe që ka dhe poezia në përgjithësi, por edhe ky çmim për këtë poet, apo? So basically, this is the main things that these things impressed you and made you love this festival. And yeah, I would say so. I would say so. And it's also one thing else. It's well organized. Poets are, not well known for being on time, for keeping time, and for being well organized. So organizing 15 poets is like organizing 15 3-year-olds. But this has run smoothly. Thotë festivali ka qenë mjaft I organizuar sepse ne poetët dihemi se nuk jemi persona të kohës, jemi më shumë në natyrë rebel, domethënë nuk I zbatojmë rregullat, kështu që është pak e vështirë ti mbledhësh poetët të mbajnë kohën. Por ky festival ka arritur ta bëjë këtë gjë dhe na ka në një mënyrë shumë domethënë të natyrshme dhe na ka bërë që të ndjehemi ngrohtë. Mirë po, përveç se asaj që folëm për përshtypjet për festivalin dhe përshtypjet për poezinë dhe për këtë çmimin të cilin dhe e ka marrë poeti I nderuar, cilat janë përshtypjen për qytetin e Tetovës, dhe na interesonte pak më shumë për qytetarët, për vendin, për traditat këtu? So we would like also to know what are your impressions about Tetovo and about the people and the city beyond the festival, the scope of the festival. Ta thekë në fillim, sot kemi pat agjendën që I kemi çuar poetët të vizitojnë disa vende turistike, domethënë në Tetovë, siç është Arabati Babait Teqe dhe Xhamia Pashës e Krejt. Po sapo ja kemi nisur, kështu që të shohim deri tash sa ka çfarë po me siguri të bukura. You know, it's difficult to say because I come here as a guest of the festival and the guest of honor at that. So I get a very, friendly reception. So it's very easy for me to like that. But in general, I took so I haven't been able to see so much of Tetovo apart from the festival, but the parts I've seen are nice. I like the Ottoman. You feel it's an old Ottoman city. You feel the bazaars and this alleys that goes with this. You feel the houses with verandas on top of each other, the wooden houses. And we went to the Tekke, to the Bektashi. That was very lovely. And you also have this presence, but we have this in Tirana too, but from the other side, of a city under the mountains. This morning, I went out and took a morning run in Tetovo, and on my way back, the sun went up. And you see the sun on the mountains, and it's just wonderful. It's amazing. You have the city, and then you have the mountains, and it's like another world. And you have that every day, for free. Unë jam vetëm mysafir I festivalit dhe jam pritur nga festivali, kështu që normal që jam pritur mirë dhe kam përshtypje shumë të mira. Për te festivalit nuk më ka rasti shumë ta shoh Tetovën, po ato vende që I kam parë, ato vende që I kemi vizituar me programin e festivalit, siç është Arabati Babait Teqe, ishin të mrekullueshme, njerëzit kanë qenë shumë të afrueshëm dhe të ngrohtë ndaj neve. Po gjithashtu tash jeton në Tiranë, do të thënë shef qyteti që është qyteti poshtë malit. Thotë ju e keni këtu gjithashtu dhe qytetin poshtë malit. Sot në mëngjes ka dalur në rrugët e Tetovës dhe ka ecur
ka së auditur një farë forme dhe në atë moment ka parë diellin që lind. Edhe ka qenë vetëm i magjepsur. Edhe tha ka parë domethënë mrekullin që ne kemi këtu si qytetar që gjithmonë e shohim atë lloj lindje të diellit. And as for the people, well, I don't know. I drove into Tetovo yesterday from the road, and I just stopped at to let some young boys pass by, and they saw that my car was from Albania, so they immediately laughed and waved and made the eagle sign. So how could I not like Tetovo? Përveç, domethënë qyteti si arkitekture, si qytet, nga ana e njerëzve kam takuar, unë kam marrë me vetur nga Shqipëria deri këtu. E njerëzit e vetëm që i kam takuar përveç jashtë festivalit kanë qenë disa persona djemë të rinj që kanë kaluar rrugën dhe i kam lejuar që të kalojnë. Ato në moment kam parë targat e Shqipërisë dhe kanë qeshur, kanë bërë me dorë dhe kanë bërë shenjën e flamurit, shenjën e shqiponjës, dhe si mos i duash, do të thënë, këta njerëz. Po, më se përmendëm Shqipërinë, do të thënë poeti është i lidhur edhe me shtetin shqiptar, për faktin që edhe bashkëshortja e tij pikërisht është ambasadore në Shqipëri, apo? Yes. Since you mentioned Albania, can you tell us about, you are also kind of in a friendly relationship with the Albanian people in Albania, since also your wife is an ambassador there. Yes, extremely so. Yes, absolutely. We've lived there for 3 years now, and it's been 3 very, very happy years. Absolutisht, ka qenë, jam i lidhur me shtetin shqiptar, jemi duke jetuar atje që 3 vite dhe diçka ka qenë shumë mirë. Ka shkuar vajsi, themi ne. Sa përkrah kulturën shqiptare, të themi, poezisë shqiptare sa I pëlqejnë, poezisë shqipe në fakt. We are interested to know if you've been able to read some of the Albanian poets and what did you think about them and the Albanian poetry in general? I've heard, I think I probably heard more Albanian poetry than I've understood Albanian poetry, which is stupid, but there you go. But I have read as much as is translated into French or English or even Swedish, which is sadly not enough, but I have read so much that I have allowed myself one favorite poet. Unë kam dëgjuar më shumë poezinë shqipe se sa që e kam kuptuar, për shkak të përkthimeve që nuk janë shumë të mëdhaja, fatkeqësisht nuk janë shumë të mëdhaja. Por po edhe kam lexuar poezi shqipe nga gjuha frenge, suedeze apo angleze, të cilat janë të pakta, po shpresojmë të mbrinë më shumë. Dhe ja kam lënë vetes një poet apo poete të preferuar shqiptare. And you know who that is? No, Laskush por adesso. Oh yeah. Dhe ai poet, domethënë që më ka pëlqyer dhe më ka lënë përshtypje të mira, është Laskush por adesi. Bashkë kemi biseduar mbi Laskush por adesin. It's so beautiful. Even when you don't understand it, it's beautiful. Edhe kur nuk e kupton, është e bukur, sepse ka të rimën e vet, muzikalitetin e vet. It's fantastic. Fantastike. Po, dhe më thënë, kjo është përsa I përket të asaj se sa I përkrah dhe kultivon edhe poezinë shqipe, dhe kur jemi këtu te poezia, unë do të dëshiroja që ta lexonim një poezi nga poeti për të ndoshta në gjuhën suedeze ose në gjuhën angleze, por pastaj dhe lexojmë në gjuhën shqipe. Patjetër. Since we're talking about poetry and you're a poet, we would love for you to read a poem in Swedish, and then the lady there will, yes. So, my friends, I'm going to put you in the situation I have been in 3 years now. You only have to listen to you only understand the music of it. Okay, here it goes. Varje morgon vaknar jag och berget utanför mitt fönster är ett annat. Varje morgon är det samma berg som ligger där och samma berg som är ett nytt. Ett berg som bara ligger där och bergets baksida gömmer en måne. Det finns berg som inte vill vara berg. Och det finns berg som har svårt att ligga still. Berget går upp. Och berget går ner.
Berget, är det en måne som gått ner? Ingen vet hur berget hittar vägen upp på berget. Ingen vet hur månen byter plats. Ingen vet hur berget har hamnat just här. Ingen vet hur det hittar tillbaka. Mund ta lexojmë poemin në gjuhë shqipe. So you Si can... se ti goja është bukur gjatë kohës kur e lexoj Po, poemin. musikaliteti i gjuhës suedeze. Shka. Faleminderit shumë. Besva. Do mundojmë ta lexoj edhe në gjuhën shqipe për ta kuptuar pak edhe kuptimin e asaj që lexoi poeti. Çdo mëngjes zgjohem dhe jashtë dritares mali është një tjetër. Çdo mëngjes më shfaqet i njëjti dhe po njëjti mal është i ri. Një mal që s'bën tjetër veç ngrihet dhe fsheh mbas shpinë e hënën. Ka male që nuk duan të jenë male dhe ka male që si zëvendi. Malet ngjiten dhe mali zbret. Mali është hëna që zbriti. Askush se di si e gjen mali udhën përpjet, se di si ndron vend hëna. Askush se di si përfundoi këtu ky mal, se di si e gjen udhën e kthimit. Në fakt, pas ka një kuptim të jashtëzakonisht të bukur, edhe pse unë nuk e di nëse arrita ta lexoj ashtu siç duhet, sigurisht që nuk mund ta lexoj ashtu në mënyrën se si e lexon poeti, i cili është për këtë punë, për këtë profesion realisht, por në pika të shkurta ishte një kuptim që kishte të bëj pak me natyrën dhe me malin. Oh, she's saying that even though I couldn't read it as good as you did, but I try my best. As I understood, you are like a poet that writes about the nature in a certain way, like Las Gushparadetsi, let's say. Yeah, there is. I felt like he was, a soul brother. When I recognize myself in him, and it's not really nature in itself. It's you see yourself in nature. Nature is like a mirror of human nature, of our search for something that's bigger than ourselves, something that's not just this, that's more. Something that goes beyond this life that we have. It's absolutely. That's and that's why I think Albania and living here has meant so much for me, because I've never lived with mountains before. I come from a relatively flat country, the part of Sweden where we live, Stockholm. So it was a shock. Wow, it was mountains are very brutal. They are very big. Po, poezia ime gjithmonë e inkorporon pjesën e natyrës, siç është edhe vetë poeti Las Gushparadetsi, i cili në atë sens, domethënë, unë shoh veten si vëllezër në sensin që e përfshim natyrën në poezitë tona. Por poezia ime nuk është vetëm për, domethënë, natyrën në vete, por më shumë është natyra për mua është një lloj reflektimi, një lloj pasqyre për veten tonë, se kush jemi ne. Dhe është më shumë për natyrën e njeriut. Edhe është ajo forca, ajo lufta e njeriut për të vazhduar dhe për të zbuluar, domethënë, atë të pazbulueshme në një farë forme. E është ndoshta edhe kjo arsyeja sepse pëlqej të jetoj në Shqipëri, në Tiranë, për shkak se është hera e parë që jetoj në një qytet, në një vend me natyrë me male. Dhe nga vendi që vi unë është relativisht është një shtet që është i rafsht, nuk ka male. Ndërsa këto, domethënë, kemi atë magjestinë e maleve dhe të natyrës. Që ndërlidhet edhe me pjesën e poezisë. Po megjithatë, me që kemi për herë të parë poetin në emisionin tonë dhe nuk e dim nëse do na bie rasti që ta kemi sërish, do të shërojmë pak kur jemi te pjesa e biografisë, flasim edhe për hapat e parë në këtë drejtim. Do kush e zbuloi për herë të parë talentin e tij, se ka talent për të shkruar, për të lexuar kaq bukur edhe njëkohësisht të botonte pastaj edhe kaq shumë libra. We would like a note from you for the young poets, in the sense that we want to know how did you discover, who did you discover your talent, and how can you build a career, let's say, in poetry writing, or how can you become a poet? Or does one poem make you a poet, or do you need to publish many books to be a poet? What's your opinion on that? Oh, your experience in a way. No, you don't have to publish
many books. You don't have to publish any books at all. But you have to listen. I think it's a little bit like this. If you think about something else, then you're not a poet. But if that's what you think about, you think you see something, and you sit in a TV studio, you meet new people, and you immediately start thinking, oh, this could be, like this could be a line here, and this could be. Then you're a poet. If you think of other things, then not. So it's a way of experience the world. It's a way of. It's not really a career. It's more of a way of seeing and experience the world. A necessity to explain the world to yourself. Why is it so strange? Well, I have to write it, and I have to order it in this, and if it's in 14 good lines, so then it's comprehensible. It makes sense. It's a way to make the world make sense, and if it makes sense when you write poetry, then you're a poet. That's one thing, and the other thing is, to be a poet, you must read a lot. Mm-hmm. You must read all other poets. That's the only thing. Për të qenë poet, nuk do me thënë se duhet të botosh shumë libra, apo një libër. Në fakt mund të mos keq botuar fare. Shumica e poetëve zakonisht në botë janë dhe të pabotuar, vetëm janë për të famshëm pas vdekjes tyre. Të qenurit, nëse ti mendon, të qenurit poet nuk është një lloj karriere, është një lloj i të qenurit, i të përjetuarit jetën, të perceptuarit jetën, edhe ndodhi që ndodhin në botën, në jetën e përditshme, edhe është mënyra të parurit. Edhe nëse ti e veten se nuk është se ti ulesh dhe shkon dikundi dhe thuash, do lexoj, do shkruaj për këtë gjë. Nuk duhet të përpiqesh fare, duhet vije vetë natyrshëm të buroj. Është një lloj nevoje, është një lloj nevoje i të qenurit poet, që vin vetë nga brenda teje. Dhe për në fund do dëshirojnë mbasi ndonjë porosi për ata të rinj të cilët dëshirojnë të shkruajnë, apo mbasi kanë shkruar por e kanë kompleksin e të botuarit një libër, nuk dëshirojnë që të tjerët t'i lexojnë domethënë shkrimet e tyre, dhe pse shkrimet e tyre mund të jenë shumë bukura. Zakonisht këto këshilla, këto porosi marrim nga çdo shkrimtar dhe poet që kemi në emisionet tona, që të jetë një motiv edhe për të rinjt të cilët dëshirojnë të shkruajnë. But also like a message from you to the young poets on for the young poets who mostly are shy to publish their books or their poetry, or to show that to the world. What do you suggest them to do in a way? What's your message to them? Or into being a poet in this modern world? Well, it's okay. I got the answer. Yeah, it's a poet is generally. It's very rare that a poet ends up in a TV studio, in all honesty. So being a poet, if you're shy, being a poet is a good place to be. It's a good thing. It's a good career choice. You can be shy and be a poet 364 days every year. And this 365th, you must challenge your shyness. Në ditët e sotme është shumë e rrallë që shohësh një poet të jetë në një TV show, me thënë në një emision si ky juaj, gjë është gjë e rrallë në fakt. Dhe fakti të qenurit i turpshëm nuk duhet t'ju pengosh. Fakt do me thënë, nëse jeni i turpshëm, jeni në karrierën e duhur. Në thënë ti jesh poet është gjëja tamam, se izolohesh, shkruash, je në vete, do me thënë. E mund t'jesh sot edhe i turpshëm, po dhe të jesh poet 365 ditët e vitit. Ne nuk kemi çdo diçka tjetër, nëse ju dëshironi të shtoni diçka mbasi ndonjë falënderim ose ndonjë porosi tjetër për në fund, apo ndonjë mesazh për të gjithë shikuesit. So thank you for being here. First of all, this is all we had to ask you. If you need to state something or say something to the public, to us, it's up to you. No, just thank you. Thank you very much for having. Thank you for giving poetry a time in your television show. Faleminderit shumë që kemi patur këtu, dhe faleminderit që i keni dhënë një minutazh kohë në emisionin tuaj poezisë. Nderi dhe kënaqësia dhe privilegji njëkohësisht është i gjithë joni që të kemi një poet
të tillë në emisionin tonë. Faleminderit shumë që na keni nderuar. It is our privilege to have you here, so thank you for being here and honoring us. Thank you. Faleminderit dhe ty Narta për Faleminderit juve. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa e personalitetit të ditës. Vazhdoni qëndroni dhe më tutje me ne, do të rikthehemi në studio pas pak.